Faleminderit mirë se vini. Faleminderit. Bisedën e ditës së sotme do ta nisja me çështjen e inceneratorëve, një çështje shumë e nxehtë kjo që vjen në fakt, po duket sikur edhe SPAK-u ka nisur punën. Po dy emra, të cilët vijojnë të jenë të përfolur si zoti Zoto dhe Mërtiri që kanë dalë aksioner de facto të çështjes së inceneratorit. Po ju thoni vazhdimisht që ka një drejtësi me regji, keni thënë ju. Regjizori është kryeminist Rama, për këtë keni fjalën? Po e bëj këtë pyetje se kam një pyetje tjetër pas kësaj. Jo, jam dakord, me pyetjen. Aman, e kam ngritur, e kam lënë pak të hapur, gjithsesi i mshoj kësaj teze që këtu nuk ka një drejtësi të vërtet, në kuptimin që po të kishte pasur drejtësi të vërtet, duhet të ishin në bangot të akuzuar që nga kryeministri e poshtë janë. Provat janë qarta, lidhur me inceneratorët, por jo vetëm, sikur të ishte hetuar edhe për vjedhjen e votës, e për shumë gjëra tjera që kanë ndodhur dhe që janë tashmë në dritën e diellit, në një farë mënyre për net mediave, por besoj se duhet kishte marrë nxitje edhe vetë prokuroria apo SPAK-u, qoftë edhe ky elementi që ka dalë, që ka dy vjet që janë këto përgjimet që, që vinë gjithmonë nga jashtë, nuk na vinë nga brënda, po keni parasysh këj grupi i Shkodrës që u kap tani me prokurorin në Kukës. Këj mega operacionin që vedesh së fundi, po. Me 8 të ikur, apo ku di unë, a 9 të ikur dhe vetëm 6 që u kapën, ose janë jashtë ata, nuk dhjetë sakt, ndërko që kjo së shpune vetëm e të huajve. Kjo është punë e prokurorisë tonë, se kur i gjejnë ata, ne duhet i gjejmë shumë më kollaj, se këtu vinë pastrojnë paratë, vinë këtu, kështu që ka shumë më tepër dhëna këtu për t'i kapur, se sa t'i kapin ata. Tani i kapin ata. Pra kjo tregon që nuk kemi një drejtësi që funksionon vërtet me gjithë seriozitetin dhe punë që duhet. Edhe në këto kushte që jemi ku ka arrestime dhe sekuestrime, se ndaj e bëra këtë pyetje. SPAK-u duket se po vjen punën në vet. Ju vazhdoni të jeni të njëjtit mendim? Unë gjykoj që SPAK-u më së shumti përballë rasteve flagrante, përballë rasteve që s'ka ç'bën, që bërtasin, po që njëkohësisht janë diskredituese edhe për të huaj që kanë mbështetur dhe për ata vetë, ku di unë, tenton të bëjë diçka nganjëherë për të minimizuar dëmin, sipas meje, por bën diçka, se s'ka ç'ai bëj. Por nuk është në një farë mënyre tepër i nuk është në atë punën që duhet bërë realisht, që duhet bërë realisht një drejtësi e vërtet. Këtu pash një lajmë para të dy ditësh përpara, ishin sekuestruar pronat e një trafikanti që ishte bashkë me gruan, ishin marrë me trafiqe, me prodhim në narkotike, kishin të dy bashkë një 8 apartamente nga 260 ca metrë katror, ata, po ishin kapur në Itali, dënuar në Itali, nga 20 vjetë, dhe i sekrestojnë këtu. Tani, imagino të kjo është një rast që e kapin në italianë të atje dhe i hiqet. Këtu, pastrimi parave po vazhdonë në mënyrë më skandaloza dhe nuk e di se sa apartamente kanë. Një pjesë nga ata që pastrojnë parave aty. Heton kush? Jo. Pra ju po thoni që çështja ka nisur në një shtet të huaj dhe pastaj ka vijuar në vendin tonë. Po e jap si shembull. Ndonjëherë duhet të niste nga këtu. Po krijish, po e jap si shembull që shpesh herë, edhe siç është dhe rasti për gjimeve të tjera, vijnë nga jashtë, nuk vijnë që këtu. Ajo e inceneratorëve nuk ka ardhur nga jashtë, ajo ka dhe nga brenda burime njërën tjetër. Sekuestrimi i inceneratorit të Tiranës është një lajm i mirë për ju? Është një lajm i mirë, më i mirë se sa hiçi. Por që duhet, unë gjykoj që çështja e inceneratorëve duhet parë në kompleksitetin e vetë, në gjithë skemën që ndërtuar, se gjithë tani nuk ishte i futur inceneratorit Tiranës, tash i u fut me Ametajn, tash i dal Delvelia, aty dalin këta. Unë gjykoj që këta, ajo është një skemë e qartë për të abuzuar, për të vjedhur që ka si motor lëvizës, bashkëpunimin e këtyre të treve që janë arratisur ka kaq kohë, me politikanët që kanë ndorë këtë punë, me të cilën pastaj janë ndarë parat, para për përfitime personale, para për zgjedhje, para për të paguar mediat,
E gjitha pra, është sistem pra. Ky spaku duhet të zbërthej dhe dënoj këtë loj sistemi që të pushoj së funksionuari. Për mua, sistemi vazhdo të funksionoj një loj. Me qënë se jemi të drejtësia, ka që vështirë